Këngëtarja Big Mama ka shprehur hapur kritikat e saj ndaj kolegës Adelina Ismajli pas koncertit recital që kjo e fundit mbajti me rastin e 40 vjetorit të karrierës së saj. Ngjarja që duhet të ishte festë dhe nostalgji muzikore u zhvillua fatkeqësisht në të njëjtën ditë kur u nda nga jeta këngëtari i njohur Shpat Kasapi, duke tronditur gjithë publikun dhe komunitetin artistik. Por në lidhje me këtë rast, Big Mama ka qenë e ftuar në një emision, i cili u kushtua tërësisht kujtimit të Kasapit. Aty ajo e kritikoi drejtpërdrejt Adelinën për faktin se gjatë koncertit të saj nuk u mbajt një minutë heshtje në nder të këngëtarit të ndjerë. E madhja Inva Vula diti të bëjë atë një minutë heshtje. Kjo Adelina nuk diti ta bëjë, tha Big Mama duke krahasuar reagimin e Adelinës me qëndrimin e artistes së njohur operistike Inva Mula, e cila kishte nderuar Shpat Kasapin me heshtje. Debati që shkaktoi kjo deklaratë ngriti diskutime për etikën artistike dhe ndjeshmërinë ndaj humbjeve brenda komunitetit të muzikës shqiptare, veçanërisht në momente dhimbjeje kolektive. Ndërkohë, emisioni u përqendrua tërësisht te jeta dhe karriera e Shpat Kasapit, i cili u nda papritur nga jeta në një moshë të re, duke lënë pas një boshllëk të madh për artin dhe publikun që e ka ndjekur për vite me radhë.